Jemi rikthyerësisht në studio dhe siç e tham pak më parë do të ishim dhe me të ftuarit tan. Krejtësisht kemi në studio zotin Olger Ibi nga administrata e Çëravës. Pra po. Klodian Selko, udhënisht dhe Erton Muçka Dardas. Falenderoj që zgjodhe që të ishit pjesë e emisionit të mëngjesit për ditën e sotme. Atëherë, ne javën që lëm pas kishim të ftuar dhe tre administratorë të tjerë nga njësitë e Mokrës, pra nga zona e Mokrës. Ndërsa këtë herë menduam që të ishim dhe bashkë. Pyetjet do të jenë të njëjta, të gjithë kanë problematika, pra të gjithë njësitë kanë pothuajse të njëjtat problematika. Por si fillim, si i delegoni ju shqetësimet qytetare në bashki? Pra sa vinë banorët tek ju të trokasin për problematika të ndryshme? Banorët kanë dy mënyra. Një mund të drejtohen në zyra informacionit në bashki, një mund të vinë në njësi administrative dhe bëjnë ankesën ose kërkesën e tyre. Dhe ne me shkresë për sjellëse, ja delegojmë bashkisë strukturave përkatëse për problemin konkretisht që dhejtë. Plus, ne dhe zhvillojmë edhe takime me çdo fshat, ku mbledhim edhe banorët edhe kryeplejtë e fshatrave, që mbledhim problematikat, përveç problemeve që mund të jenë normale që dalin edhe të momentit, bëjmë her pasere takime edhe me kryeplejtë, me banorët, me të gjithë mbledhim, plus që edhe nuk të lejmë të mos ta sillim problemi më përpara se mund ta mendosh edhe pa vajtur vetën e ta. Kjo është mënyra, i delegojmë me anë të shkresës. Dhe shkojnë, do me thënë, tek mendi i dur, sepse ju jeni uralitëse me disë banorëve dhe bashkisë, do s'do të gjithë personat të kjo do vinë, apo jo? Do, patjetër. Ju keni pasur shumë ankesa, sepse ne keni pasur shumë ankesa në fakt për udhënishtin, po sa besim kanë dhe të gjithë banorët në fakt tek administratorët e njësive që ata kanë? Pra sa e din ata që do vinë të trokasin tek ju, jo tek ju personalisht, por tek të tre ju, dhe të gjenë minimalisht një zgjidhje apo t'ju hapë dera apo të mirë priten? Tani, për të themë, sa besim kanë, se di përshëmë sa besimin është, për gjithë që vinë aty, ne edhe si pas ligjit, që është për administratorët, edhe si pas vendimeve të këshillit bashkia ka pakshu, ne për çdo ankesë, apo shqetësim që kanë banorët, protokollohet njërë, vinë në zyra tona, protokollohet, pasaj për çfarë lloj problemi është, ja delegojmë drejtorive përkatëse që janë bashki. Bashkëpunim me to, edhe kjo është e shkruajtur edhe në kompetenca që ka administratori, e zgjidhim, bëjmë zgjidhjen, si pas rastit, e kështu. Edhe i këtem përgjigjen banorëve. Jo çdo problem mund të jetë që duhet zgjidhur nga bashkia. Se shumica e banorëve vinë dhe probleme që nuk i takojnë bashkisë. Po, po ne po flasim për ato që i takojnë, se janë problematika jo shumë të vogla. Ne brenda 10 ditës ose i kemi kthyer përgjigje me shkrim, ose kemi mbështetur strukturat përkatëse të bashkisë për të shkuar për të zgjidhur problemin. Po, ne besojmë që i kemi zgjidhur të gjitha problemet që kemi mundësi dhe që kanë qenë dorë tonë për të zgjidhur. Se vinë kërkojnë, se edhe njerëzit janë mësuar, apo kërkojnë edhe me vende që nuk jeshtë për të kërkuar. Për shembull, vjen të kërkon ty si gazetar që se këti më dorë, ose vinë më kërkon mua një gjë që s'ka lidhje fare, ka të bëjë, varet nga drejtoria e Korçës, mund të varet fare nga ministria, vjen ma kërkon mua si administrator. Apo që mund të ta kërkoj edhe ti si gazetare. Patjetër që po, ama dhe mua si gazetare, kur vinë që më thonë një problematik, normalisht unë marrin telefon administratorin e udhënishtin që ose ka një problem. Pra sërish bëhet e uralitës. Po japë një shembull konkret. Për shembull, një si administrative shëllav vinë, thonë në këtë fshat ose në këtë lagje kam energjinë elektrike të dobët. Kjo nuk është në kompetencën asë bashkisë asë të njësisë. Por unë, në bazë të ankesës, mund të bëj një shkresë duke drejtuar kujdesin në një klienti që të merren masat shikohet kjo. Po, pra shkoni institucionin përkatës. Përkatës, ose e orientoj ku të shkojnë. Kemi si urë listë edhe me drejtorit e tira që s'kan lidhe edhe me bashkinë. Pa tjetër, sepse për administratorit në fakt, është një zyrë e hapur për shumë problematika. Ne jemi të vim vetëm kështu që është parë pritse për banorët, pastaj ashtu. Jemi munduar të zgjidhim edhe në mënyrë shoqërore disa gjëra, po edhe nga mundësitë tona që kemi, me aq sa mundemi normale se mund të bëjmë. Po çfarë konkretisht keni propozuar për zgjidhje në bashki? Pra kanë ardhur banorët, janë ankuar për diçka të ju e keni çuar në bashki. Çfarë keni zgjidhur konkretisht? Që e keni marrë nga banorët e keni çuar në bashki? Një problematik. Deri ku mund të jetë procedura, nëse? Po problematikat atje sidomos me dy fshatra, për shembull për problemin e tokave. Fshati Mëmlishtë dhe fshati Psikopat kanë më shumë mund ta quajmë bivendosje, disa i kanë marrë me 7 nivesinjesh, disa me 7 nivesinjesh.
Të këpon nga këto, i drejtojmë i zyrës koordinimit, zyrës koordinimit, merem e zyrës mbrojtjes tokës, edhe vinë përfaqësues nga bashkia. Ne, si njësi aty, e vemi majsa në lejot e është. Qopse pase ato kalojmë shumë që duhet zyrat tjera, si gjukata, apo këshu, i drejtojmë i atyre, pase mund të... Po zidin e japim. Ju e keni quar këtë si problematik të pjesën e pronave, e keni quar deri në bashki, pra? Një problem konkret që ju e keni marrë nga zona juaj administrative dhe e keni quar në bashki? E kemi quar, se oja tani po bëhet për fshatin Biskupat, nga qka që problematik më shumë bëhet fjalë për një parcelë, këshu, tani po bëhet azhronimi, me ndihmën e kryetarit, nga si po mbarojnë me blasën, në ndërkohë duke bërë azhronimin në një sinë ande. Pra më themi që është duke proceduar? Si problematik, është duke u proceduar? Po, si praktik. Duke mbaruar me blacën, do vinë në Biskupat, është duke dhe Kalivaci në zonë e Trebinjës. Unë mund të rendit shumë nga këto që kërkon t'i. Normale që edhe këta atësunat mund të renditin se nuk diskutohet. Një problem ka qenë hapja e një buzi në shkolla Stropsk, që ka qenë problem prej vitesh, ka qenë shkolla pa ujë, plus që mernin edhe xhamia që quhet. Që është ju që quhet, është zgjidhur direkt sa po kemi erdhur. Nga bashkëpunim me ujësjellësin, kemi bërë të mundur, shpilmi një pusi me sonë, është mbyllur ku, tash shumë vete mund të quajnë problem të vogël, por ka qenë një problem i madh ndër vite që është zgjidhur sa po kemi erdhur. Ka qenë sistemimi i rrugëve Stropsk, nuk ka qenë i plotë normali më tërë, por sa kemi mundur, kemi sistemuar një pjesë të rrugëve. Kemi bërë rrethimin e që normale ne i kemi shpenë, se nuk... Normale që kanë kërkuar edhe nga nevoja që kanë kërkuar banorët, ne i kemi quar, them që janë zgjidhur, po jo them po janë zgjidhur se janë fakte, nuk e se them unë. Rrethimi i shkollës, që për mua është shumë gjë e madhe, Dardhas, është rrethuar, është sistemuar, është shtruar me plocka, me tulka, si i quajnë, është bërë një kalçeto, nuk e kemi përfunduar tamam, është vetëm stresa. Brenda ambienteve? Jashtë ambientit shkollës, po për shkollën është. Shkollës që është në funksion edhe të fshatit apo edhe të nojnë tjetëri, që për mua nuk është një premtim i mbajtur, por është një endër i realizuar. Se të shikosh të lozin fëmijët me dritkë në lumit të natëm, shumë qësë. Kemi qenë shumë për para sot që adin emrin topit, që është shumë e nevojshme. Them që është një gjë e madhe për mua. Një transmator që, si që tha në fillim të preku e më përpara Oligeri Skemi, neve me njoje me shoqëri, ishte dikullar, deshëm të vinim tjetër, mirë po nuk plotësose, për të qarruam shumë edhe njërëzë që mund në ndiki, se ne e quajnë si kur ja umorëm neve atyre të pelagjës edhe ishte në kryet të lagjës, e morëm e bunë mes të lagjeve, për arsyen dajet korenti edhe kanë se vinte 120 watt me një lagja, që nuk e disë. Nuk duke që njeri me tjetëri njëtë punon të një televizor apo një lavatrishe. E kemi zgjidhur, ishte një rrugë shumë e keqe, do më thënë 100 metro, po ajo 100 metro nuk i ngjitin do të makinat i lini në fund të fshatit, të një lagje, jo të fshatit. Pa. Nuk ngjitin do të. Kemi bërë një punë të madhe, që njërzit mund të aquaj në aqma, po punuan, kam punuar 4 muaj që unë duat i falenderoj. Të gjitha mjetet e bashkisë, me gjithë punëtorët, me gjitha ta një 3-4 punëtorë shërbimesh që kam unë, kam punuar 4 muaj rresht për sistemimin e rrugës Dardhas, Osnab, Lekas, Niç, Derdush. Na kam betur edhe pranishti nga Zuriko e keqe se do të këshim berë. Nuk është berë, kur i thonë lafek barç me lule, po është dhe një rrugë zgjidhje shume, për mua shume e mirë, dhe kam ndihmuar komplet zonën, se ata përbeharë, duhet t'i linin IFA-t, nuk diskuto se gjip, qarë quet, për mirë, vetura mund të mos vëresohet, nuk po të themi se e këti dërë. Dhe nga emisioni më njëgjësit, po edhe për Behar... Për zonën e Dardhasit, në fakt, shumë rral ka pasur në jankesu shumë të vogël. Shumë rral. Pra si e keni menagjuar, si arini që ta menagjuar? Do ketë ankesa, kemi mangësira sa dua se ne nuk jemi, po që kemi bërë shumë. Është për të bërë me asfaltimi i lagjes të Fraullit, ka filluar, e kanë shtyrë punën për shkak të kohës dimrit të ngricave të asajat, është e bera, nuk është asë premtima asë dje, do më thëmë, kam filluar punë, u shtyj punimet për arsyet të kohës. Jemi munduar varrezat
e fshatrave, gjithë fshatrave timi mbajmë, a ka vend, po ishin fare, pa vendor njëri fare. Pa. Unë kam shumë për të folur, edhe të tjera e të tjera, edhe flasëm, me së këtë u njënë që ko edhe shumë e të mi. Shpet e shpet me këta që ishte qikësima ju e tokave, përshor në për investimet në udën ishtë keqë atë flasisht. Për investime pa tjetër që janë bërë në të treja njësit administrative. Po, shko vetëm ujësjetë si që është i fshatit në mlisht dhe ujën ishtë. Për ujësjetë të apretim pak në vëtë. Po, sa tu janë bërë edhe të tëra kronika. Edhe biles më kardo që keqë në thonjë za që janë bërë të këto kronika në këtë kohë, kur është duke u bërë, më thalë... është duke u bërë, pa ma jo të gjithë banorës, se ne nuk shkojmë bëjmë kronika pa pjetur banorët në fillim. Po, jo, pra se që keni parë ka pasur 2-3 zera nga banorët, po, ku janë shprejmë se dhe nuk e di. Vjetë, unë edhe jam banorë e se do në sande, edhe kam qenë punon një sati... Pa tjetër që e dim, sepse ju, sa ko keni që administroni atje? Një vitë e gjysëm, dy vitë e gjysëm keni të gjithë. Po, pra ju nuk është se shkuat atje dhe... Dhe një problemi banorëve, që ne na quajnë do më thëmë, unë për vete nuk e quaj se unë jam në shërbim të tërve, na quaj në kraut tjetër, presin që të vinë zgjidhjet e tjera, të vinë të bëjnë puna për një ankesë, fshatarët vetë, më falë banorët, nuk mund të thuash fshatarët banorët. Ora se fshatarët banorët. Kësë në Udënisë, po. Për elem edhe që këllim po ashtu, në Udënisë, tëra investime, është 250 milion lekë të reja. Për aty për ujësjellsin e Udënisë. Po për ujësjellsin po ama shumë banor nuk e dinin që ishte duke u kryer një investim, ishte duke u bërë një diçka. Ata po i shikojnë për ditë. Ujë ka pasur 30 vjet dhe akoma nuk kanë besim, po nuk e pam tha që ujë të vi rrjedhshëm. Në çesmën tonë ajo nuk kemi më besim. Firma e ka për të mbaruar në shkurt, ato do ta mbarojmë. Si administrator, sepse një vit e gjysmë keni, ata u shprehën vetë që ne dhem përpara ujë nga vinte njëherë mëngjesin në darkë. Po. Patjetër që po. Më fal, fillimisht edhe unë kur më thoshte kryetari ku ka hyrë, më thoshte këto që unë i përmenda dhe thash kam edhe me për të përmendur, nuk diskutohet, po të kemi kohë, edhe mua më dukshe e pa besushme. Sot më duken shumë të besushme dhe shumë të arritshme. Pa tjetër, se përse i shikoni nga një tjetër këtë vështrim, po në qëpse i shikon si banor, jo se një administrator. Banor, duhet të flasin në njërë me në qëpse kam, nuk duhet të na kuajnë si kundështarë, po duhet të vinë ta qenë ta mamë dhe një halë, ta mamë të na shikojnë me atë sërimë si... Ka nga ata që vërtet duan të vinë dhe të qajnë një halë, ta themi, në thojnë... Nësa shikojnë unë, sa më shumë gjera të bësh, më shumë gjera kërkojnë. Shiko, ata nuk është se ju janë bërë shumë gjara ndo njerë. Dhe normalisht ata duan investime në vendin e tyre. Ju jetoni dhe vetë atje, apo ja? Unë të flasë për njësin administrative që rao, që duke u bazuar në ankesat e banorve, kam zgjidhur disa probleme. Që mund të i prek shkurt. Kam bërë rrethimin e shkollës Alarup, ku shkolla ndodhet shumë pranë rrugës kryesore të fshatit, që ishte një problem për fëmijët. Kemi bërë zhurmimin e tokave në fshatin Blac, që është në përfundim procesi. Edhe po për zgjidhje, çfarë keni propozuar? Diçka që duhet të zgjidhet, pra që ju e keni propozuar dhe duhet të zgjidhet. I le më një investim. Kam propozuar ujësjellsin në gjithësinë administrative, çrrave dhe pritet që do filloj shumë shpejt. Është miratuar edhe kjo. Po, pra, po do filloj shumë shpejt. Për shembull, ju e dini që do filloj shumë shpejt sepse ju jeni më afër. I kam mjoftuar të gjithë kryepleqtë dhe të gjithë banorët, me sa kam pasur mundësi. Po, por ama nuk është një shprehje që përdoret rëndom nga të gjithë banorët, në të gjitha njësitë administrative, jo vetëm në tuaja. Po. Që tani që po vin zgjidhjet, është ajo që thatë ju. Tani që po vin zgjidhjet, po fillojnë edhe që të vinë të gjithë të bëjnë investime. Në momentin që kemi filluar punë, kemi filluar edhe me investime. Siç po prek rrethimin e shkollës në Alarup, azhornimin e tokave në fshatin Blac që kemi premtuar dhe po e mbaj premtimin. Kemi bërë pastrimet e gjitha kanaleve kulluese. Kemi bërë pastrimin në një rezervuar që do përdoret për ujitje në fshatin Pretush, që ka 30 vjet pa pastruar. Me kjo nuk ka lidhje me votimet, se këto janë. Kemi bërë shtrimin e oborit të shkollës në Alarup. Nuk po themi ne që ka lidhje me votimet. Sigo janë të zgjënjur, nuk është vetëm mali. Jo, shumë okej që janë. Edhe të zgjënjur janë. Po pa nisur se dhe ju keni vite që jetoni. Sa lek është vjedhur ky investim? Sigo nuk jo vesh. Po mend ajo është bërë me mjetet e bashkisë, me punëtorët e bashkisë, nuk të lejon ligji që ti të bësh një punë me mjetet e bashkisë edhe me. Ajo është bërë për të ndihmuar ata banorë. Nuk është bërë as për vota, as për... Pa tjetër që po. As për fushat, as... Pa tjetër që po, por dhe banorët nuk kanë fajë. Kanë vjedhur ka qëtik, po jo, kanë fajë. Nuk kanë fajë, se ata kanë 30 vjetë që vuajnë të azë mujnë e pishë. Po, ju të vene shpa pa pas mujtë. Si më të gjepesimin e një vitë e gjysë, më thua. Më falë, unë nuk më ka interesuar fajë se sa ka vajtuar. Mua më ka interesuar që më është bërë e punë dhe ka shpëtuar ata banorë. A ju direkt thot është vjedhur ka qëtik, ka qëtik, ka qëtik, që unë nuk e di. Dhe nuk më intereson. Si jam unë kompetent që të ndikë se sa ka vajtuar e
Un jam shumë i bindur që ajo u bë me punë vullnetare, mund t'u ashtë më shumë se sa. To janë akuzat pa baza. Po, dhe njërës e kanë qik qef natyrë njërësit, ose e di që je pëthisht e quan t'ati kraut, unë vërtet jam i ati kraut, po nuk se i kam rën njeri u me qaf, as kam dërment, as kam lyrë në këtë punë, as nuk duha t'am bajet punë, që ose i djenë njërësit. Do flasi, normalisht qoftë jeni ju, qoftë jetë një tjetër administrator, ai që ka qenë para jush, ai që do vi pas jush. Pra nuk po flasim për tashetimet të temi të njërës, ato janë gjërat mëse normale. Dakor, dhe mos u e që ti pranojnë, nuk bazojmë te që thonë ishte tender i kaq apo tender i aq. Unë bazojmë në të tjera gjëra. Unë po thoja që ata nuk kanë më besim, banorët nuk kanë më besim, jo vetëm tek Partia Socialiste që është momentalisht. Ata s'kanë besim as tek PD-ja, as tek LSI-ja, të themi këto tre kryesoret. Në një farë mënyrë kanë drejtë që s'kanë besim. Pra, po, këtu, po thujem. Në mirë, dhe sa që janë bërë investimet, pak të Propogradecën, se s'mund, unë për shembull mbaj përgjegjësi për një sentime, po edhe për Propogradecën, se njerëzit kërkojnë, e mos na duhet neve qyteti. Po në qofë se nuk do jetë qyteti, po një turisti vetëm, si kur të vi në një sentime, nuk ka kur të flerë, qa do bëjë? Po s'qi qyteti, nuk mund të bëhet fshati. Nuk mund të kërkojnë turizëm majdor, pa që turizmi i qytetit. Pa tjetër, por ato që kemi në atrakcione, duhet i shfrytëzojmë pa tjetër, sepse turizmi për momentin të vendin tonë nuk është... Premtim që mund të thuash tinë, kryetari e ka kërkuar, po e kine dëgjuar edhe me kryeministrin, edhe se fundmi që që kryeministri, që kërkodhi rrugën Dardas, Strekani, Nic, bëhet fjallë për me asfalt, të shi e di se mund tonë në hodhën balte, po në aqe e kësi mundësin. Dhe ajo për të mirë bërë, ajo shkon të rekonsës, për asë njëra investit. Ju e sa të mirë të bëhet të në qytet, në qytet akoma nuk kanë përfunduar, janë ati ato punimet, akoma pa u bërë, pa u përfunduar, është për të bërë Lungo Gjoli, që është premtuar nga ministri, nga deputeti Shalsi, dhe akoma nuk është bërë, janë i zhvillat që akoma se mërë, mos futemi në investime që i takonin Do t'i themi edhe ato që do bëjmë për arsye se ti thua se janë banorët të informuar. Okej që janë të informuar. Atëherë ka më mirë se nga televizioni të informuar. Nga televizioni ne jemi të gatshëm, nuk se fshihemi edhe aty ku jemi pra punë. Ne kemi vënë njoftime, po thish njerëzit nuk duan të lexojnë. Nuk e ka idem ta ngjitësh, ajo vetë e gris. Fare, sa edhe njoftimin parë e gris se sa ka shumë probleme për të diskutuar. Ne jo më kohë shkojmë i presim. Jo më kohë shkojmë i presim. Po jo se kemi ne fajton, po edhe njerëzit kanë fajt e tyre. Asnjëri nuk është faj njash. Në gjithmonë dy palët kanë faj, po njëri ka më shumë. Detyra jonë si administratorë është të përfaqësojmë dhe ta çojmë mizerinë e tyre në bashki. Dhe ne këtë mendoj se kemi bërë maksimalisht. Po juaj, keni domethënë atë targetin e duhur, le të themi, bazuar dhe në kompetencat që ju keni, që të drejtë administrator, që shkoni dhe të kërkoni llogari në bashki për një problematikë që nuk është zgjidhur, që ju e keni thënë disa herë ose banorët janë shpyrur, por nuk është bërë. Ne s'mund ta shohim të kërkojmë llogari, po për të ndjekur problemin e kemi. Mos ta marrim fjalë për fjalë. Po, për të ndjekur problemin, po e kemi këtë drejtë. Si termi ashtu që nuk kemi as kundra. Ne jemi bashkë, ne jemi përbajtësit dhe bashkësit në zona tona. Dhe jemi munduar dhe themi që kemi mundësi, normali që kemi pa i kemi bërë këto duke mbledhur banesat, jo neve, se s'mund të bëjmë, po duke mbledhur ankesat, kërkesat e banorve, kjo është, se nuk mund t'i kërkosh llogari, as mund t'na kërkojnë llogari. Kështë të ndjekim problemi, kjo është detyra jonë që të ndjekim. Ose për t'i dhe një përgjigje ati ku nuk zhjetë problemi. Po lidhur me problemin e pigrumbullimit të mbetjeve në Çorav. Pigrumbullimi i mbetjeve në Çorav. Ajo është anulluar, diskutoheshe që në kohën e Edi Kaprit për të bërë në Leshnic. Nga protestat e banorëve të fshatit Leshnic, sepse atyre nuk kam qenë unë administrator, po gjithsesi kam informacion, është anulluar atje dhe u mendua që do bëheshe në Zërbosk. Edhe atje është anulluar, tani bashkia me qenë se banorët nuk duan, me se informacion ka mund, nuk do bëhet fare. Por do të shohen direkt në Maliq, në landfillin Maliq. Nuk do këtë pikë grumbullim, do i mbledhim mbetjet dhe do të shohen direkt në Maliq. Ja, më kishte pikë grumbullimi, ma i sa di unë ishte thjesht mbetjet që do mbledhesh, këtu vetëm sa për të ngarkuar në kamionet. Po të qesh me imit, do mërte më shumë mbetje, po të arjeto shohen mbetjet më të vogla dhe të shohen direkt. Nuk ishte pikë grumbullimi që do vendoseshin mbetjet. Mund të ishte edhe në të mirë të banorve, mirë po... Nuk ishte lidhe për mbetje. Base e mos informimin, base e... Në ishte reklamuar banorve dhe nuk ishte diçka e keqe, dhe për këta arsyen e lanë që nuk do bëhet. Po për sistemin e kullimit dhe ujit të pishëm. Në njësinë administrative që rrave, shumë shpejt do filloj ujësitësi. Sa shpejt? Mendoj që brenda muaj do filloj, sepse janë marrë dhe lejkët, janë tjesht procedurat e të nërinë prokurimi, dhe do njështë njësinë administrative që rrave të gjitha fshatrat,
dhe Berag Oshtropsk. Është akorduar fondi, sa shpejt janë procedura, nuk mund të themi neve sa shpejt se janë procedura. Ishte futur dhe një fond për shtrimin e rrugës në fshatin Çrrav, rrugës kryesore të fshatit, por me qenë se do filloj usjesi dhe shtroni rrugë dhe të shalim përsëri kanalet e kemi shtyrë dhe këtë. Por me të mbaruar, punim e të usjesi të shtroni dhe në fshatin Çrrav. Pak në të një dhe të kaluja dhe në udënisht e pjesa e ujë të pishëm. Pjesa ujë të pishëm që një problematik, si që përmendëm pak më parë, gati 30 vitesh. Por kohët e fundit u thanë që edhe po fillojnë rregullime. Në fakt, më duaj që të ndishim si vijim një kronik e cila është bërë në fshatin Mëmëlisht, në më pas e këtemi si është në studio për ta komentuar. Fshati Mëmëlisht vijon të rënkoj për ujë të pishëm, ndonë se premtimet kanë qenë të shumë të asgjë nuk është bërë. Më shumë se 800 familje u dhëtojnë me kilometra për të mbushur ujë në çezmën e ndodhur në rrugën nacionale, ndërsa të tjerë detyrohen ta blejnë. Një situatë e pazakontë ku gjithçka është kryer si në mesjet. Situata agravohet edhe më tej, teksa një VKSH pas kryerjes së analizave rezulton se uji përmban nivel të lartë bakteriologjik, duke ndaluar kategorikisht konsumimin e ujit nga banorët, siç shihet edhe në kërkesën me shkrim. Situata paraqitet alarmante. Banorët thonë se prej vitesh vuajnë mungesën e ujit të pishëm, teksa të zemëruar thonë se ndonse paguajnë taksa, nuk marrin asnjë shërbim. Kemi ujë të pishëm, uji është i trubull tërë. Kemi ankuar nga bashkia, bashkia thotë, ja erdhi deri ca viza këtu. Filluan një ujë sjellës si nga udhënishtja neve, që na vi që nga udhënishti, furnizohet udhënishtja neve, atë bën një pucet një atje. Dënë e pocetur në udhënisht edhe lanë farë të shi u shka ujë. Ata thonë se udhëtojnë me kilometra për të siguruar ujë, ndërsa e kanë të pamundur të blejnë pasi nuk e përballojnë dot. Dhe në bushim atje në jo, në qëtë me tijë, si thebi, në afër për adetit atje bushim. Që këtu më banë më kemë, më banë gjusmore. Ky problem ka... Një avasë ka 30 vitë. 20-30 vitë. Metëm kjo avasë ka qenë. Nuk, ujë pishën tu, nga era tubacionet janë të tëra, jesë standardit. Të tëra, janë të tëra, të qara, janë poshtë, dhe asgjë, ujë vjen i tubull, sheku i 21, ne akoma nuk kemi ujë të pishëm. Njerëzit, më kembë, gjysmore larkë është, venë bushim bidonat me ujë, edhe... Edhe kryeplaku i fshatit, Modi Dervishi, pranon situatën tek sa thotë se asgjë nuk është bërë. Ujin, kur bie shi, sepse ne ujin e marim nga galeria që ka patur ish minira e gujit kuqë. Në momenti që bie shi, ai turbullohet, sepse ynë për të çarat e tokës dhe bashkohet me nikel. Nikeli, sepse ekur nikeli ka qenë atje dhe ka dali i papishëm. Nga ankesat që kanë bërë banorët, që kemi vajtu jemi ankuar edhe në Institut i Shëndetit Publik, kanë erdhur ata, kanë bërë analizat dhe ka dali i papishëm. Për këtë na ka dërguar edhe shkresë administratori i njësisë administrative, të lajmërojmë banorët që është i papi. A presim për ta bërë, ata thonë tani me qenë se ka qenë edhe sezoni i dimrit, dhe thonë që do fillojmë në mars. Po. Bashkia e Pogradecit ende nuk ka një përgjigje për problemin në fjalë, ndërsa me sa duket fshati Mëmëlisht do të vijojë të siguroj ujin e pishëm si në mesjet. Atëre si pas kronikës dhe që sa po ndoqëm, doli dhe vetë krye plakun në një sinkron, ku shpesh e për shkak të reshjeve, që bini në futesh në tubat e çara dhe uji ishte pastaj turbullojë dhe vinte i papishëm. Në fakt, të gjithë ata banorë që janë atje, nuk mund të themi që kanë të gjithë mundësinë mirë ekonomike që të shkojnë në dyqan dhe të blenë shishet me ujë. Pra të gjithë presin të pinë ujë nga çezma, por ndërkohë nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor, Pogradec, kishte vajtur një lajmërim ku thuhej se nuk duhet absolutisht të pinin ujë nga çezma pasi kishte një nivel të lartë bakteriologjik. Në lidhe me këtë problem, ne si njësi kemi dërguar mostrat e hujit për në dëshëpeja, si që e tonim, se e këndëruar e jemi. I kemi dërguar ne mostrat, e duke par ujin që ishte këshu, i dërguam në asollën që ishte ujin, ato ditë ishte po. Edhe ne bërëm lajmërimin, lajmëruam dhe kreplaku që të thamë banorët, mos e konsumonim atë ujin në kohë, për ato kohë që ishin reshit. Se me të vërtet, prandaj është tëra i problem, edhe kryetari bashkisë e di shumë mirë të problemin e dinte më përpara, edhe për këtë arsye u bë tërë ky investim që po them që të bëhet ujësjellësi i ri. Po, po, ama është thënë që kur janë bërë premtimet, është thënë që uji i pishëm do të rregullohet brenda një viti. Ne jemi në një vit e gjysmë tani.
Po nuk ishte robineta ngryllur apo robineta se ka ca procedura. Po, se nuk është investimi i vogël, investimi i njerëzve. Tani investimi atëherë është firma është e gatshme edhe të japi edhe aty është duke punuar ashtu, por duhet të shikuar edhe kushtet e motit, ne nuk mund të themi firmës për shembull unë dua edhe për 2 ditë. Po. Unë si administrator isha më bën për 2 ditë, po. Po, po, ama nëse ti deri dhe thua që për 1 vit, unë do ta bëj më mirë mos e premtohesh për 1 vit. Nuk kemi premtuar për 1 vit, nuk e di të njëri pandeminë që do bënte siç ka bërë më tërë. Pandemi është fat keq si ka plot, por ne është pengesë e madhe. Meti, siç do të pandemia, siç ata ajo bora shumë e madhe. Po, tani ajo është premtuar se do vi ujë, edhe aty është ajo është për 18 muaj afati i asaj, nuk është për shembull është vënë tabela është për 18 muaj. Nuk e ka thënë njerëj për shkakun do ta thjesht. Po ky është edhe vjen që ti do të bën në lin. Po, është edhe në lin. Edhe në lin. Lini mos them 6-7 muaj që e kam pasur ujin keq. Nuk është se do bëjm ashtu, po është duke u tenderuar edhe ujësi i linit. Milesun tash, jo se jam ashtu për në njësin time për këtë mandat, para këtij mandati, as nuk plotësohet mandati. Njësia administrative udhënisht me probleme me ujin nuk mund të ketë, nuk do ketë. E gjithë njësia. Do ketë një të pishëm. Në lim, është duke u bërë tani tenderi për ujësjelësi. Por se fshati fiskupat, se edhe fshati kanë edhe, edhe punimet, dhe fshati fiskupat, edhe boqez, kam jo probleme të mëdha, po kam pak probleme. Aty duke në fshatin fiskupat, edhe boqez, edhe nga kontaktet me drejtorin e ujësjellësit të Pogradecit, ato depot e depozitimit të ujit, ato do t'i ndërtoj vetë ujësjellësi me... Për ne kemi parë edhe depo në fakt të kë zona të kruga e Çervenakës. Po, ati edhe me të njështë një depo ujën që çfarë nuk mund të gjia atje brenda. Po. Pra i vetëm ujë pishëm nuk ishte, a i ujë shkonte në... Shtëpit e banorve. Ne në ka nisur pamje të gjithë banorët, ku shikonim që hapnin qezmën uj vinte, rjedhshëm, dhe ishte uj gjyrë portokalli. Po, bra, ju në atë e ashtu, se dhe banorët, dhe me atë kornikën që bërë atë atje... Të pasur këta që kanë uj, nuk mund të kenë uj të pastër? Po, në mësena jo, ka 30 vjetë që nuk investohet, edhe ato depot që ishin që, depot janë të pa, nuk janë të regull të avenin gjithë fosin. Po, qëfar e bonon të investimi, sepse të rejni në, qëfar e bonon ka shumë investimi, të rejni në njësin tuaj nuk është aq i vështirë, sa që më të plasim për zonën e Mokrës dhe të themi që shko është vështirë të qosh rjetin e ujtë të pishëm atje. Ndërsa u dënisht, linë, në mëllisht. Procedurat e të bënë, bëhet projektimi, bëhet e shumë, si që janë procedurat në gjitha që bënë. Vetëm kjo vënohet. Edhe nuk është vendosur, do të thonë në 30 vjet nuk është investuar në asa në... Sepse janë disa faza në shkollë, nuk e di çfarë viti ka qenë që është bërë një investim, është bërë investim në shkollë Shkov, tash do më përgjigjësi për çfarë është bërë aty. Sidomos më mlisht edhe rrjetin në përfshatje ka shumë të... që nuk ka patur ka qenë ky problem, nuk ka qenë problem i madh, tash që po punohet, po investohet. Jo, ky problem ka qenë që më parë, në fakt nuk e di sa e keni ndjekur dhe televizionin sot. Shtat që para se të investohi, ka qenë probleme. Po, unë po them për çfarë do janë problemet të patjetër që ka qenë të mbartura dhe sa po i shikoni ju, pra sa po i vini ju. Se u zgjatje një muaj, se zgjatje 2 muaj, se zgjatje 3 muaj, ato janë gjëra që ndodhin. Mund të flas për një sinë çorav, në fshatin çorav dhe që është. Po, vetëm një moment, lutem që të mbaronim dhe me sinkronin e udhënishtën dhe më pas do të rikthehemi sërish. Në fshatin udhënisht të Pogradecit vjen të jetë i njëjtë problemi i ujit të pishëm. Ditën e martë, ministra e infrastrukturës Belinda Balluku ndodhej pikërisht në këtë fshat dhe ishte shprehur se deri më tani është realizuar afro 60% e punimeve. Banorët e intervistuar për televizionin Sot Shtat u shprehën se nga ujë me orar që kishin ndër vite, 4 ditët e fundit ju është ndërprer fare për shkak të tubave. Ne kemi 2-3 ditë pa ujë. Edhe bile dhe ai ujë që ka ardhur përpara, po tash si thonë që do bëhet kjo reja? Kemi 2-3 ditë pa ujë dhe një ditë që erdhi tërë ujë turbull. Po thonë që po e rregullojnë, nuk e di çfarë po bëjnë. Me orarin vjen ujë këto 4 ditë? Jo, s'ka ardhur fare këto ditë. Po si e bënin në shtëpi? Po si e bëjmë me ato depozitat që kemi, kështu. Që kemi këtu mbulluar ujë më përpara, kaq. Ka një 2 ditë që nuk ka ujë. Ka patur. Ujë ka patur. Me orar ka patur po. Si ishte orari? Po në mëngjes e vinte edhe në mbasdit. Neve gjunaf, fshati ton do të ketë ujë dimër behar, pa shkëputje, mirë, por ka probleme në menaxhimin e saj. Keni ujë të pishëm? Jo. Sa ditë ka? Ka dhe 3-4 ditë. Kemi patur më përpara. Po si e keni pasur, me orar ujë? Me orar. Sa orë në ditë? Po kishim
2 orë në ditë. Po si a bani me 2 orë? Po si a bëjmë e vim vërdat. Ata detyrohen të dalin dhe të mbushin ujë tek një çezmë në mes të fshatit, ku jo pak herë duhet të presin edhe në radhë. Po bën 4 ditë. Po më përpara keni pasur? Po, herë kemi, herë s'kemi, po në mëngjes të vinte, 1 orë, 2 orë. Ky është i pishëm, vetëm për të pire. Po, s'ka çizmat? He? Sa ditë? Po, sa ditë, ka? Ka, gozën, po, 4 ditë për sot. Po, ja, kemi çizmat, i vëmë mbushme ati. Po, na pa e neve, na thretë të ditë, na të na thretë. S'duan të kalojnë aty në verë. Ndi që prujë, he? Se ja bëni pa ujë. Po çfarë bëjmë? Nga shkojmë? Na vjen zonë kur erdhi shkon drita, ta plaka pa lar. Tur na erdhi, merri që par drejt me thën. Plaka pa lar. Çes çes kishim ujë. Si ne ankuar ndonjë stinë. Po shkojmë, ja. Shkojmë atje në zyrë. Kam atë tërë. Kush laket për ujë? Mirë në çketi, mirë popli. Po ne paguani atë. E paguajmë. Moj për ujë. Po pa, do ujë, çfarë ta pagoj ujë tu? Atë ujë tu kushtuar ujë tu. Ne paguani kushtuar ujë. E po të vim, ajo, po të vim 20.000 lekë na jesh ku drita pastaj. Ne pagoj ne katë dritave. Faturat e ujit paguajnë çdo muaj nga banorët, por sërish ata nuk marrin shërbimin e nevojshëm. Administratori i njësisë administrative Udonish, në pamundësi të një interviste pasi ndodhe jashtë rrethit të Pogradecit, nëpërmjet lidhjes telefonike, u shpreh se kanë 4 ditë që vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Atëherë, siç e dëgjojmë edhe nga kronika, faturat janë paguar gjatë këtyre viteve, por sërish shërbimi i nevojshëm akoma nuk është duke u marrë siç duhet. Pra është një çezëm atje në mes të fshatit. Ishte një problem duke punuar firma atje. Po, kishin 4-5 ditë pa ujë fare, ndërkohë që kishin me urat. 3 ditë cak kishin, 4 ditë, në tajtë, 4 ditë. Po, ishte një defekt i krijuar, domethënë duke punuar, ishin kaputur tubën. Po. Edhe ishin duke punuar lart se ishte problemi me tubën kryesore, nga që është edhe i vjetër, ishte çar tubi në 3-4 vende. Duke ashtu dhe me drejtorin e ujësjellësit, dërgovi specialistët atje, po nga që ishte çik problemi i madh, zgjati 3-4 ditë. Bile sa kemi bërë 3-4 ditë pa ujë, gjithë fshati. Jo, nuk ishte gjithë fshati. Ishte vetëm një lagje. Nuk dhe ata të gjithë shkonin tek çezëm. Vetëm një lagje ishte, duke edhe lagja ishte lajmëruar se domethënë ka ndodhur ky problem, do prisnin që sa ta rregullojnë. Po deri tani sa % e punimeve të ujësjellësit janë kryer? Deri tani nga inxhinieri siç ka kam inxhinierin që vetë shikon punimet aty, po thotë deri në 60%. Domethënë ata që shikojnë punësat është më shumë se gjysmë e punës. Po, më shumë se gjysmë e punës është bërë. Më vjen keq se s'keni bërë një kronikë, për shembull që të ndiqni punimet. Ne atje kemi shkuar, ne nuk i morëm kohë ta ditë në telefon që t'ju thonim, banorët po thonë këtë paktën, a tregoni ju deri ku po kryeni investime? Kështu që nuk është se kemi vajtur, kemi bërë thjesht një kronikë të keqe. Patjetër që kemi telefonuar. Problem, firma është duke punuar aty, ka përfaqësuesit e saj. Firma patjetër që po, po më mirë se ju nuk na jepte përgjigjen në askush tjetër, sepse ju jeni më brenda problematikës, ju jeni banorat, ju jeni administrator atje. Jo, të duket sigur ashtu, nuk është problem se japun përgjigjen, po unë përgjigjen do ta marr nga firma. Shumë banor nuk e dinin dhe ku po bëheshin. Nuk jam në... Shumë banor nuk e dinin dhe ku po ndodhnin këto investime, ku po kryeshin, ku në qalë, në qalë, se ne banor në udënisht, pa to janë gjera që duke nuk janë se gata s'punën asë natën në fshevër... Të burimi, qa burimi, ta është një burim ke vogël, ta që... Në një keshë që të është, jemi tani direkt kur të doni, bëjmë i kronikë, gjithemi dhe vetë me burime, në marrë përpajsusit atë, bilesën, ato të senat që më kanë senë, udënisht, jo një burim, po kanë gjetë shumë burime, sa uj ka të furnizoj dhe më më listin, por përshka këtë terenit që nuk e qonë dot. Në më të në fshatin udënisht, kanë gjetë 2 burima shumë të mirë si shtonë atë të firmës, edhe... Me 60% që është kryer deri tani, këtë 20% që i bje që tjetë... Rjeti i brendshëm në fshat. Rjeti i brendshëm në fshat, edhe sa mund të banoj? Po është afatin, si ashtu e kanë në shkurt 2023. Se kur 60% u bë për kaq pak kohë. Kjo 40% që bëhet vetëm më pak. Nga ai ka premtuar kryetarit dhe mua që do të përgjigjet dhe drejtoria e ujësjellësit. Se ne nuk kemi kompetencë. Patjetër, po. Nuk po themi që jepni dhe përgjigjet e ujësjellësit, po ata kanë përgjigjet e investimit, mund të bërë puna, mund të ketë me kollaç, me mund punojmë me mjet, tash do ndryhet në rrjetin e fshatit. Puna me vështirë u mbaruat. Përgjigjja është me vogël.
Po, puna është me madhe i bje. E të i bje është të prisim... Do të është për një përgjigje më kompetente, do më thënë ose drejtori i sjesit, kur thot kolegu, ose të përfaqësuesit të firmës, atë janë të gatshëm... Pa, po edhe ju jeni ama në brendësi, sepse kur vinë banorët nuk mund të thoni shkoni të kujësit. Jo, jo. Pa tjetër. Normal që janë. Atër edhe... Dhe në fshatin Qerava, dhe në Qershizë, para i vitit e gjysmë ka qenë problem ujë. Ku vetëm një orë në ditë kishin ujë të pishëm. Nërsa tani me ndër i rritë që kemi berë ne, në rritë, dhe vendosjen e macave, se shumë banor nuk shin maca, dhe pagojnë afrofe. Dhe kjo ishte një arsye sepse ata edhe nga të pandërgjeshmëria mund ta quajmë në Tojza, e linin që ismë në apur. Dhe ai që ishte në fund, kishte ujë gjithë ditën, ai që ishte më lartë nuk kishte ujë. Dhe ne tani e kemi zgjidhur rreth 10 orë ujë në ditë. Por mendoj me investimin, që do bëhet tani do të marrë zgjidhje përfundimtare. Dhe afërsisht, pastaj më shumë më pak është edhe gjë, kur mund të filloj si investim? Pra mund të filloj gjatë këtij viti? Po, po. Po, me sa informacion kam unë brenda muajit duhet të filloj. Brenda muajit mars. Me sa informacion kam unë mund të filloj. Edhe dhe sërish ti bjegje të presim dhe të shojmë për të gjitha këto. Ju vetë jeni banora, po jo? Po, banorë në shëtë të Qerava. Të Qerava-s? Po, po. Edhe ju? Edhe ju jetë unë në Episkupat. Tër ju vetë, sa e ndjeni vetën banor të asaj zone? Pra sa e ndjeni dhe ju mungesën e ujë të pishëm? 100%. Apo dhe ju... Nuk jetë brenda në shatë jetojmë, me ata jetojmë, me ata e pim kafe, me ata rrimë. Pra nuk është të në shtëpi, apo gjim të apim që izmë tani ka ujë të pishëm, dërsa tek ata nuk ka, po të marrë shumë. Po kështë problem për 30 vjetë, sëse ne kemi qenë 30 vjetë në pushtet, kemi zgjidhur ato halle tona dhe kemi lënë të mund Sëse jemi ne, se jemi të parit e kasa të duash, janë edhe më mirë për neshe, edhe më thjesht, jemi banorë, me ndonë që jemi të regu, normalit që banorë dhe shatarë të atyre. Po që dhe ima me ndjeni vetë njësoj se ata banorë, i vuani njësoj problematikat me ata njësoj. Mund të fashen edhe në qikë më shumë shatarë se ata. Edhe pak më shumë. Se kemi edhe përgjithsinë. Po, rëndon qikë përgjithsia, që është më shumë. Atëre, jemi nga fshati, thot një mesaj, kam një probleme e tokat në kufi me Podgorien, duan të mbjellin tokat e Bratomirës dhe kërkoj nga Oli për zgjedhje. Zgjedhje. Atëre, jam nga fshati, kemi një probleme, tokat në kufi me Podgorien. Duam që të mbjellim tokat e Bratomirës dhe kërkoj një përgjigje nga Oli. Ato tokat në dokumenta me sa informacion ka unë janë tokë shtetë dhe ka aplikuar para 2-3 vitës në Mosgaboj dhe ka marrë një firmë private. Tani, për momentin, to ka të figurojnë të firmë private. Po dhe kur mund të... Po kjo është të kështetë, nuk është të ka e banorë, me sa informacion ka mundë. Një pyetje për administratorin e fshatit Darda. Slekët kur do i marrin ata punëtorët që kanë punuar për rrugën në Frahol, sepse kanë që në muajin dhjetor nuk i kanë marrë respekte për administratorin? Është... Firme private kam punuar 10 ditë, nuk ka erdhur janë shtyrë punimet, thash për arsyet e kohës që qetë dibri. Bete erdhur që ditën e parë, normalet do t'i marrin. Po firma është rinë Tiranë, nuk e din nga Shkodra nga është. Po, po ju, përshumë nuk mund e qëtë... Po, bete ardhur ditën e parë që do vi, do t'i marrin. Tërë përshëndetje, administratorit Dënishti, deri tani nuk është bërë asgjë. U, jo e jo, pastrimi liçenit zero, vetëm dhima sociale jepen vend e pa vend. Derdjet e përrejnve janë në skandal. Firmat kanë shkatruar gjdo cep lartë pa vën asë një pem pas marje se i kurit. Tufat e dhive, slenët, rinjallët, shka zgjedhe ujrave si pas ligjit që e kanë zirë zonë mbrojtur gjdo gjë një katra urë, thot një numër. Që nga ka njësër një mesaj? Të, i kështë shumë problematika në... Ti të është nga një e këshu. Po atërë, si fillim të nuk është bërë asgjë, pastrimi liçenit zero dhe ujë nuk kam. Kjo është e para. Ndhima sociale jepen vend e pa vend, është e dyta, dhe derdhet e prejnve janë skandaloze, dhe firmat që është duke punuar, ka shkatruar gjdo cep. Po nuk e di si të taj për... Të është edhe për rjedhjet e lumejnve skandaloze. Ku... Qa lidhje ka skandaloze? Ku bazohet? Skandalozën më përpara kur i iste mbetjet zotëria që thot i iste në lumë. Të një bashu, i një të gëhatëshën ma që gojë në qopë se jeti në lumë në mbetjet. Po për pjesën e... Qarë e rëtoj? Ndimis ekonomike. Një vit e gjysëm që nuk idhet edhe pastrojnë nga firma e pastrimi. Ndima ekonomike funksionon me sistemi. Që nëse ti beson këto kriterë, përfiton. Pa ti të shponë, atë e dim shumë mirë. Nuk mund të ndërëjmë dhe nuk mund të abuzojmë, do të edhe si kur kemi të shirë në abuzojmë. Ajo djetë duhet të plëtojmë, nuk kemi lidhje fare me ndimën ekonomike. Atë e shpunojnë si ndimës ekonomike, është drejtoria e shërbimit social në korë,
administratorit është zyra e hapur për të lokit të gjithë banorët të gjithë problematikat. Pra, vjen si fillim të kjo, pasta ju mund të sugjeroni se ku duhet të shkoj. Përse e me rraju, më shumë njerëzit e kam problemin që jo të cakymer, më shumë kymer, ajo e përcaktoni. E shikoj që jeni prekur shumë nga kjo. Jo, po e përcaktoni, po normal e është problemi mi madhë, ato e përcaktoni ligi. Dhe problemi më të madhë njerëzit e kam pëse merë... Pa ti dhe ajo është një fond që vjen nga shteti... Nuk është më dorëton fara ajo punë, ajo është e përcaktuar me liqë, është e përcaktuar, s'kemi pëse asë si amarat shkander me të merë. Vjen shumë persona ankohen, pëse familja e Klodit, për më shembull, merë 70.000 lek dhe familja ime merë 20.000 lek. Kjo është për arsye. Mirë, këto janë probleme të tyre, janë probleme pse që ata i kanë vetën e tyre. Po, është diçka të shkurtë, është diçka sepse në bazë të banorëve janë që kemi në shtëpi, merr dhe të ardhurat e ndihmës ekonomike. Mund të jetë duhet të jesh kryefamiliar. 18.000 lekë pasi kryefamiliari 12 të bash shortja dhe fëmijët që janë vetë në shërbim social kort. Un kam qenë punonjës për disa vitesh me ndihmën ekonomike, më përpara bashin vendosë këshilli i komunës. Po. Kriteret duke u kontroluar nga drejtoria e shërbimit social normal. Kurse tani është direkt, vetëm aplikimi bëhet aty. Tani pra është një fond që vjen nga shteti dhe shpërndahet duke u pra punonjësit e bashkisë tonë shikojnë pra vëzhgojnë kush e meriton, kush nuk e meriton dhe pastaj. Jo, nuk vendosin fare. Punonjësit e bashkisë domethënë të njësisë janë vetëm për të aplikuar, të bërë aplikimin aty, dorëzohen vetëm për të dorëzuar në drejtorinë online në drejtorinë e shërbimit social Kors. Pastaj drejtoria ose kemi dhe shumë kohë që të përgjigjemi shkurt të gjitha mesazheve dhe për pjesën atje ku është duke u bër punim, e thotë i kanë shkatruar të gjithë pemën dhe firma thotë cep thotë. Normal që kështu, po aty është, aty është edhe një drejtori e mjedisit Kors, mund drejtohet atje, ato i ka KPN-ja që jep leje në mjedisit. E nuk është kompetenca time që të kontrolloj. Ai do të shikoni se çfarë bëhet tek pruri i Çervenakës. Vemi dhe shikojmë dhe. Nuk janë tokat e shtetit, thot, jam zaloi minga mëse ka, ose nga, nuk e dje ka shkujtur gabim në fakt zotria mesajin, dhe thot për ato të Podgoris nuk janë tokat e shtetit. Atëre, letë vite zyra dhe të ndikim si problem. Pa tjera dhe... Sepse kështu të në të gjithë, që nuk janë tokat e shtetit, pas e kërë shikojmë, në dokumentat e lëndryshë. Së go, ajo që është e shtetit normalë se ajo nuk e mërë dot, plus firma, shoqëria, që reshtave që e ka marrë me qëra se kam edhe unë problemet të njejta. I ka marrë me certifikat, i ka marrë normalë që dalin të ka shtetë. Po ka probleme, ka patu se nuk është problem se u kryuat, ka dhivendosje, ka dhivendosje. Dhe në kontratët zotëria, shoqëria, që reshtë, e ka të përcaktuar, në qoftë se del pronari 7501, i zbritet, në qofë se zonja, zotëria që pretendon, i zbritet zotërisë, soqatës, soqërisë që arquet, nga ajo dhe ipet, në qofë se e ka zonja apo zotëria me 7501, e ka në kontratë të përcaktuar soqëria që ka marrë me qëra. Pa tjetër, dhe edhe një pyetje të fundit, për të mbyllur dhe emisionin parson, që fëtë nuk kërë një diçka tjetër për të shtuar, që të tre? Dhe kemi shumë, mund të numëronim edhe këto që kemi ndër mend t'i bëjmë, po nuk e di sa e kemi kohën juve. Atëherë, vazhdojmë me pyetjet e shohim, në qoftë se koha na premton. Edhe një kamp për banorët që jetojnë atje, normale që ne nuk mund t'ja u dalim edhe këta përrinjtë, edhe këta lumenjtë që thonë këta është e vërtetë, kanë qenë edhe më keq, unë u siguroj që kanë qenë më keq, ne kemi punuar shumë, po duhet të ndërgjegjësohen. Nuk është turp përpara shtëpisë ti qërosh plirat. Nuk ka problem, unë nuk e kam problem fare, edhe një dorez apo se vedhe fare, normale se fëmi janë... Ndërgjegjësimi pa tjetër që duhet t'jetë nga banorët. Për ujrat e zeza, duhet të bëthirje, nuk kam se ti hedhin me lumët. Eshtë fare kolla, eshtë shumë e mundshme, me një qese, me një e kam mundë që gjdo njëri të mos thot, njëri se këtu kam mësuar njërës dhe thonë, gja e parë, s'kam bukta. Dhe u thua, ma gje një njëri, ti ke bukta, po jo, unë po ajo tjetëri, po kush ma gje një? Dhe po t'i bjës vërdal, dakord, ka me probleme, ka me ka që s'ka mbukta, nuk e vejnë, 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 mbetjet për t'i hedhur në vjenë, ka ardhur mjeti, edhe shumë e shumë gjera tjera, dhe për ujrat e zeza. Se përmendet si problem, nuk e keni përmendur juve, për shembull, ky është problem në një sintim, është problem i ujrave zeza, sidomos në fshatin Lin, edhe për shkak të vendodhjes jashtë me liçenin. Tani edhe nga është shumë e shpremtuar nga edhe nga drejtori i justicisë dhe nga kryetari që kështu, që është gati faza e projektimit, se ajo është aty duhet një investim goxha i madh për këtë për gjithë fshatrat,
që të mblidhen ujrat e zeza mos derdhin në liçen. Është problem në të gjithë fshatrat. Pra edhe kjo duhet i problematik që duhet që të vihet në zbatim. Po vetëm tani ne po themi pa u bërë investime, sepse bëhet investime mos fillojnë asnjëherë pastaj prapë ujrat e zeza. Ne po e themi vetë që këtë është një problem. Duke ndjekur. Po, kjo është shumë e vërtetë, në fakt se edhe ne e shohim edhe vetë këtu në qytet, në qytetin e Pogradecit, investohet në një rrugë shumë të mirë, bëhet dhe pastaj fillojnë ato çarjet, futen tubat prapë, pastaj bëhet ajarnimi i rrugës dhe nuk është gjë e bukur ajo. Prandaj se duhet ta përmendni se edhe kryetari është shumë i asnjëshëm që do të bëjë me patjetër këtë. Po, jo, patjetër që duhet bërë, fakin shumë të drejtë për këtë gjë. Atëherë, përveç detyrave funksionale që ju keni, që është detyra e administratorit që keni të tre, sa e mbani anën e banorëve dhe sa mbani anën e postet apo të pozicionit që keni në bashki? Ne, si pak të nuk konkretisht, me dojë se jam zëri banorëve për të zgjidhur problemet. Po, 100% anën të banorëve, nuk diskutoj se thamë jemi banorë vetë, e ndihme vetë, nuk e di si, po unë e ndjej për çdo problem që kam, se unë edhe gjithë kolegët e mi banojmë në ato, e kemi këtë të mirë. Dhe unë kam mendimin jo vetëm neve, po çdo punëtor, çdo fshat ta ketë nga një punëtor që ta shoj, të vitë ta çaj një altë, ta thotë, se s'mund t'i ndjek unë, letim sa të dua, nuk mund t'i ndjek të gjitha fshatrat. Po kur e ke një, vjen ta... Ta qam një halë, vjen ta asuja ne... Një vedi, ma më duke si pyti e shusë, ne qëmi përfajsuës i bashkisë ati, normal që... Përfajsuës, pa tjetë, po ama normalisht, kur jeni në një punë, i bjetë anë... Një pjesë e zgjidhjes, aji që është drejtuar, normal që është drejtuar për zgjidhjen e ne, kupton? Po, po ju do me thënë, në qëmë se vjen ta zim një, po e marim një shamë, vjen një banor, ka një problematike, kërkon zgjidhjen të kjo. Ju shkoni në bashki, po e marim si shembull, bashkia thotë që nuk bëhet kjo gjë. Po do të shkruajmë për të bashkisë. Do të shkruajmë me shkrim për të bashkisë. Është në kompetencën e bashkisë. Sot do të thotë lere tani këtë mos e bëj. Nëse është në kompetencën e bashkisë nuk ekziston mundësi që të bashkia në rrugë sot. Po e marrim se shumë më shumë se zotra nuk kuptoi. Po normale që ka gjëra që s'bë, po e ka një arsye dhe varet çfarë mundësi. Sot më fal, shiko, banori vjen atje, ne kemi edhe procedurat edhe mbështetur në ligj që për çdo ankesë ne protokollojmë. Po? Do më thënë, banori është kërkon pas e logarin, se i ka protokolluar, e marim shkresën, e dorëzojnë në bashki, do më thënë, është gjithë zyrtare. Është tjetër punë kjo që po thonin, pra ishte tjetër pyetje. Gjithsesi, dhe mesazhi i fundit, për shëndetje sa jam Edmond Shuti, kam tre fëmijë dhe gruan, jetoj në Bëllovod, shtëpi nuk kam, Naranga Tërmeti, kempin dhe kempin a i pren. Bëllo? Bëllovod. Nuk e di që nuk është fare. Mirëmëngjes, jam nga Buqeza, bashkia apo komuna nuk e di fare që këtu tek ne dalin ujrat e zeza para shtëpive tona, aty lozin fëmijët dhe ne këtu jetojmë. Nuk e di, mendon ti se nuk e di unë sa po e thash. Po pra. Le të vi televizori sot 7 dhe të bëj filmime këtu ndërkohë. Atëherë unë falenderoj shumë që ishit pjesë e misionit të mëngjesit, të gjithë banorët e njësive të administrative tuaja, le të themi që jo detyrim, po duhet që të shpjegoheshit një herë për mua që çfarë investime që kanë bërë, çfarë nuk kanë bërë, çfarë do bëhet, pse ka ndodhur, pse s'ka ndodhur. Kështu që unë falenderoj shumë që ishit në studio sot me mua. Faleminderit, faleminderit.